sot ndodhem në një ditë të re, në një recetë të re do kemi patjetër ndodhem tek një kuzhinë ku shef Titi Kompret duke përgatitur tavolinën për recetën e ditës së sotme. Mirëmëngjes, Rodina, mirë se erdhe. Dua të përshëndes edhe ambisat që kanë dhënë një kontribut në faqen tonë të Facebookut, receta juaj. I përshëndeta ke një video që unë isha këto të shmëndur të dëbimit. dhe ishte vetëm e përshëndetje që bëra për ambisat që në ndjekin. Më inspirojnë që të bëj gjëra që të shpejta dhe të bukura. Asë që bëtë fjallë, sa më ndirë tjetë mundur, por kër shkon kilja së 5500 lekë, s'kam mund që kënë i bëtë. S'ke që bëtë, nuk i vendohë që piti. Atere, sot, Rudina, unë kam bërë plan të bëjë një omlet në furë. Pra, është një omlet që do kaloj kjo tava në formë kubash. Këta e përdojnë edhe për të bërë kekë. Dhe bashkë me të do bëj një bukë me gjalpë me udhra. Atëherë, unë kam zjedhur një bukë integrale, gjalpi me udhra e kam bërë vetë, ne kemi bërë bashkë se si... E kemi demonstruar. Bëhet gjalpi me udhra. Fillimisht, unë dua që të përzijej, të thyje vezët dhe të përzijej të gjithë të ingredientë, ne mund të jedhim në tasë, mund të skuqim në tigan dhe pa pasur kokëqarje të zbukurojmë. Por, kjo mënyrë, dhe shovësht dhe të Rudina, është pak e veçantë, por dhe një mrekulli, pra është edhe ka dhe sy. Ok, atëre kripën dhe piperi të lutëm. Piperi në kam bushur me tre loj piperi kuq, piperi zi dhe piperi jeshil. Piperi freskët. Atë rafse në vezve të lutëm. Rafse në vezve që është. Falim deri, Rudina. Dhe të gjitha së bashkë, më rëpëm një masë homogene, të kërkuar pas. Dhe edhim djathin. Nësë të kemi du loj djathë. Kjo është djathë i bardhë, është djathë i bardhë. Dhe djathi parmezan do tjetë vetëm për para se ta shërbem, do t'i idhët si për omletës. Oke. Oke, e lem në një anë dhe merim fillimisht me specin. Dhe nuk kujdes ruaju. Më duhet shumë pak, një qërek speci, desha them që kam edhe spec djekës, do marrë shumë pak, vetëm për të dhëm një nxehtësi omletës, pra tjetë pak djekëse. Kjo është opcionale, nëse ambisat e duan shumë pak djekëse, mund të vazhdojnë dhe pak nga piperi zi, i cili, apo piperi mix në këtë rastin tim. Edhe bëhet pak pikante, shumë pak. Kurse speci i kuq, i freskët, do t'i japi omletës një ndërtësi pak, më shumë se mesatarja. Tu është krem pana. Ok, ta i dhe speci nga rruga, për arsye se mos mendojmë se s'kemi edhur. Dhe edhe mbyerë. Atere, kullën e presim me këtë pajisin. Në ta përdorim dhe gjithë me në? Gjusë ma do tjetë mjaftë. Okej, temi të kemi bëruar, duhet të them se panceta do të hequr pjesa që është si lëkur me sesbën se do nga shkoj ke
momentin që konsumojmë, atëherë do të jetë një gjë e fortë, jo fortë e këndshme. Kështu që më mirë e heqim. Okej. Atëherë jemi gati. Edhe kremin pana. Është gëllxha e pasur të shi. Dhe kjo do në presi për momentin përfundimtar rutina. Fillimisht, unë do të skuq pancetën dhe një të skuqur shumë të... mund t'jem gabim këtu. Dhe një të skuqur të letë kungullit speci deks dhe speci të kuq. Okej? Okay. Do të që duhet të kalëm të etigani. Okej. Do shta mund të bëjmë edhe pak më krokante, por në rastin tonë pëllim këto. Atëre, pjatën tjetër me specin dhe kungullin. Fillim, këtu kemi skuqje pancetën, dhe skuqjim pak, si shta skuqje, shumë të letë. Okej, okay, lagështia që ka kungulli dhejtë mjaftë. Më duhet një pikë vaj, Rodina? Ja do kemi vajnesa për të nalimuar shumë pak me indurën. Shumë pak vaj. Okej, atëre 5% e rësjetës kam arruar. Këtu kungulli me specin djekës dhe me specin e kuqë kanë marrë një të skuqët të letë. Pikim zjarën dhe kalëm për të përfunduar rësjetën. Rësjetët do përfundoj në furë, por... ne do punojmë në tavolinë për t'i futur në furë. Okej? Okay? Ikim. Okej, okay. Atëre, Rudi, si që thamë, kalojmë e tavolina për të përfunduar këtë recetë. Të bëmi gati tani për këtë pjesë, dhe cila do të përfundojmë punën e furë, deri më tani. Mund të heshtë? Mund të mbashë, Rudi. Pra e kemi shtuar masën që ne e kaudisëm në tigan me yndyrën e pancetave, pra masën e kungullit dhe të specit. E kemi shtuar tek beza. Okej. Okay. Një mbushje shumë interesante kjo për kupat që i kemi bërë gati tani për... Fillimisht, duhet të regulloj pancetën. Mund të them shtres, për arsye se kjo ri vertikal. Shtres do ta quaj qoftë se ishte kështu. Okej. Shumë interesant kombinimi i përbërësve për realizimin e këtyre mbushjeve. Në fakt, duke marrë parasysh veza është më shumë e pancetër, po të shtojmë edhe një specë pastaj. Faktikisht, kjo është një zgjedhje e ambisave Rudina, kështu që nuk është e thënë që o spec të kuq, o rrash e vdigje. Duhet të them që opsionale, pra është zgjedhje e ambisave për të zgjedhur, për të hedhur spec djegës apo jo, dhe të tjerat, pancetat mund tjetë një përshut pulle, ndoshta, zonë së orë, një përshut pulle. Kështu që nuk është e thënë që ose pancet, ose rashe diqe.
Okej. Bëjmë një arnim këtu. Edhe kjo pjesa që na ka mbetur këtu. Më duhet një lugë rudina. Faktikisht, a rruga është perfekt. Ndërkohë, unë kam vënë furrin në 170 gradë. E kemi ndezur para praktikisht. Kam për shtypjen që kemi pak më tepër mas, por rëndësishme është që nuk kam pak. Ke gjebi. Për të menduar dhe për vaktin tjetër, okej. Unë thash që mund darin 7 apo 8, shku që mos krijo panik në popull. Nuk qetësohemi se kur shkon se ja gjejmë vendin pas pak, por kjo është për të demonstruar se si ne mund të realizojmë një. Ne mund të marrim tavën edhe mund të krijojmë edhe dy të tjera. Okej. Okay. Parmezanin do ta lëm për në fund. Okej? Okay? Kjo që mbeti do të bëjmë një tavë tjetër. Okej? Okay? Atëherë rreth 15 minuta. Pra tan 15 minuta janë të mjaftueshme duke kontrolluar her pas here për të marrë pjekjen e nevojshme dhe për të vinë. Ndërkohë, mund të pres pak majdanos vetëm për të zbukuruar pjatën. Ndërkohë edhe omleta jonë do t'jetë gati. Kujtojmë edhe njëra tjetër që ishin disa elemente të kombinuara më të mirë me njëra tjetrën për të realizuar një recetë që do të ishte shumë e sugjerueshme për mëngjes. Sot kemi omletë shoqëruar nga panceta, por gjithashtu edhe nga speci, kemi edhe pak spezdiek sa ti që është opsional, edhe të njëjtën kohë bukë e thekur me gjalp kudhe. Tingëllon bukur. Pas pak do të shohim se çfarë do të kemi të serviruar në pjatë. Edhe pak të në qikë që të t'japi një aromë fantastike, më duhet të marrë vetëm gjethet. Cila do t'i bashkë në gjithësh me majdanozin? Është shumë i freskët, sa po ka dalë nga zala operacionit. Erdhe i bashkëvani dhe sa po i soli. Në momentin që më përboja përgatitit. Aroma një të vërtet, në tërmë sa po është prerë në bletiza. Okej. Dhe me kaq, besoj se çdo gjë është gati. Më duhet që të nxjerr fillimisht bëj mashallah, bëj mashallah. Do ta lë bukën edhe 1 minutë. Në rregull. Okej. Mendoj që është pikërisht ajo të cilën e prisnim. Të ka faj muqo aty. Ja. Lumë shënduar shëftimi. Në knaqe edhe me aparencën e kësa recete, dhe një të qaste. Këtaba është shumë në zetë, Rudina. Që që më duhet të eqë. Pikim dhe furin, i lem të rinë në fur. Okej. Edhe të ta është gati. Në marë ajko sa i duhet dhe ka të vërë në qoj dhe i njëra që më faqë.
pak piper dhe qeshije mbi tort. Kjo është gjatë parmezan. I menduar për... S'ke nevoj fare as për thik, as për piron. Praktik. Përdor gishtat të rinë. Okej. Okay. Nisë shaka, vetëm duhet t'i gada pironi për... Unë do marrë këtë pjesën këtu që në duke sigur... Falim dhe e drudina. Shiko si e bërë. Lëkum. Vetëm kujdes, kam thënë 1000 herë buzkat, kujdes. Buka me jalp udhrash, fantastike. Murakone dur edhe unë që të arija të shiroja, të tohja paksa, është shumë e mirë, omleta që më provova, pas parë do të përdor edhe pakës buk me jalp udhrash. Dhe mendoj që kjo do një shte receta ideale për një sotit. Unë nuk ti që të më për këtë recet, po është një recet fantastike. I lutë më anvisave nëse duhen të përvojnë dhe nuk kanë këtë lojtave, mund të vend në një tiganë apo në një tavë që mund të futet në furë. Dhe bëjnë të njëtë pjekje dhe presim. Në përfundim mund të presim masacioneve. Kjo është receta që ne kemi sugjeruar për gjithë ju. Ju përshëndesim. Miru pafshim.